Do t'i kthehemi edhe njëherë lajmet me të cilin hapëm këtë edicion informativ pikërisht arrestimit të ish-kryetarit të bashkisë së Durrësit, Vangjush Dako. Lidhemi me gazetarin e radio-televizionit Ora dhe Ora News, Elton Qyno, për të mësuar më shumë detaje lidhur me këtë arrestim dhe natyrisht edhe flet arrestet që janë prerë për nëntë zyrtar të tjerë. Qyno, mirëmbrëma dhe faleminderit që jemi ne. Mirëmbrëma, mersi gjeta. Atëherë edhe një herë të ripërsërisim se çfarë ka ndodhur gjatë orëve të pasdites me fletarestin e Dakos. Për çfarë është arrestuar Dako? Flitet për leje ndërtimi dhe shpërdorim detyre. Atëherë flitet për falsifikim dokumentash, një leje ndërtimi në një pallat në qytetin e Durrësit, flitet për shpërdorim detyre, për ndërtim pa leje, por edhe për korrupsion apo skelet pabarazisë në tendera. Pasi bëhet fjalë për një tender prej gati 18 milion lekësh të vjetra, apo më falni, të ri. Deri në të momente, të paktën në akuza kryesore, të cilën është përqendruar hetimi i SPAK-ut për njeriu kryesor më të përfolur të ditëve të fundit, për ish-kryetarin e bashkisë të Durrësit, Vangjush Dako, është zgjitur akuza vetëm me shpërdorimin e detyrë, ndërsa për sa i përket akuzave të tjera janë personat e tjera për zyrtar dhe ish-zyrtar të tjerë të bashkisë Durrës të cilët i atribuohen veprat e tjera penale. Faktikisht, Dako duhet të them diçka që lidhet me përsa i përket me të pjesën e non gratave, sepse Dako është njeriu i dytë non grata i arrestuar në Shqipëri, pas Tom Doshit në vitin 2015, mos gaboj, 10 prill 2015, kur gjykata e lartë ka vendosur arrestimin e tij dhe izolimin në ambientet shtëpiake, pasi vetë gjykata Prokuroria në atë periudhë e përgjithshme kërkoi caktimin e arrestit në burg, por gjykata e lartë refuzoi këtë kërkesë dhe vendosi për Tom Doshin masën e arrestit në shtëpi. Dhe pas rastit të Tom Doshit, i cili është një non grata i shpallur nga Departamenti Amerikan i Shtetit, vjen rasti i dytë që është pikërisht Vangjush Dako që shpallet me masë sigurimi arrest në burg dhe që miratohet. Atëherë, Qyno, të ndalojmë pak këtu. Përmendi Vangjush Dakon të shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Natyrisht që nëse shpallesh non grata, nuk shpallesh për një leje ndërtimi pallati. Dhe ngjan si një tallje kjo e arrestimit të Dakos nga SPAK-ut me këtë akuzë, ndërkohë që ka non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por nga ana tjetër ka edhe disa përgjime në dosjet që i kemi dëgjuar nga Bilti. Sigurisht që arrestimi i sotëm është një arrestim i vonuar për mendimin tim për sa i përket Vangjush Dako. A është dhe një arrestim serioz njërë, se ndoshta akuzat me, për të cilat akuzohet Dako, ndoshta dhe janë parashkruar? E kam të qartë, por si serios, si jo serios, ai njeriu momentalisht ndodhet në burg, ha? Dhe nuk duhet ta paragjykojmë nëse është serioze apo jo çështja. Sigurisht që është një çështje penale, ka pasur një kallëzim nga banorët e pallatit, të cilët janë drejtuar dhe prokurorisë Durrësit, por edhe prokurorisë të posaçme SPAK. Dako realisht është një personazh i cili noton në botën e erë të krimit të organizuar në qytetin e Durrësit dhe në qytetin e Shijakut, dhe që padyshim ka një impakt shumë të madh në jetën politike, të biznesit, ekonomik dhe në rolin që ka Durrësi për sa i përket shtrirjes gjeografike në territorin shqiptar, por që është dhe një individ që nuk është herë e parë që ka pasur probleme me SPAK-un. Është një individ i cili që në 2016-2017, siç ju e përmendët, doli haptazi dhe ballazi në publik që kishte folur me lloj-lloj trafikanti që kishte bërë lloj-lloj marifetesh, lloj-lloj akrobacirash vetëm për të vjedhur dhe për të blerë nëpërmjet korrupsionit vota në dobi të Partisë Socialiste, ku ai ishte edhe koordinatori kryesor i kësaj force politike në zgjedhjet e vitit 2017. Faktikisht, që në këtë periudhë dhe ndaj Dakos filluave një hetim për sa i përket korrupsionit zgjedhor, hetim i cili përbënte atë dosjen e famshme 339, por që më pas për shkak edhe të situash të mos vullnetit politik, por edhe për shkak edhe të mos mobilizimit të plot në atë periudhë të prokurisë posaçme SPAK, sepse kemi të bëjmë një çështje që kaloi nga prokuroria e krimit të rënda në prokurinë posaçme SPAK, sepse SPAK-u në 2017 u themelua. Dhe në këto kushte, me sa duket, e o çështje u venit edhe nuk pati më
atë zjarmin e madh për ta çuar deri në fund dhe për ta vënë përpara përgjithësisë pikërisht për një çështje e cile e doli hapës, dhe madje vetë etiketoi veten që ishte një akullore e pastër dhe që nuk mundet që ta arrestonte jo vetëm prokuroria, por edhe vetë policia. Po, Qyno, ka dhe një fakt tjetër interesant, Qyno, që ja vlen ta përmendim dhe të bëjmë lidhjen. Dako ka qenë në krye të 5 fushatave elektorale, 3 prej të cilave është pallur vetë kryetar bashkie. Dhe ja ku jemi sot e arrestojnë me njëherë pas zgjedhjeve, sepse nuk mund të mohohet roli që ai ka luajtur edhe në fushatën lokale për zgjedhjet e 14 majit. Gjatë si një përdorim politik. Sigurisht që ai jetën politike, ekonomike, por edhe çfarëdo që mund të ndodhte, ai e monitoronte shumë mirë, jo vetëm në Ballim, pra si koordinatori i fushatës elektorale të PS-s në Durrës, por edhe në Prapaskenë ai qëndronte shumë bukur dhe ishte një operativ shumë i mirë në teren për sa i përket mbushjes të hambarit të votave të Partisë Socialiste. Kjo edhe për shkak edhe të lidhjeve të tillë, thashë që kishte një lidhje shumë të fortë me botën e krimit, kishte një lidhje shumë të fortë me botën e biznesit, kishte një lidhje shumë të fortë me oligarkët që dominojnë qarkun e Durrësit, por edhe zonën e Shijakut, dhe që padyshim goditja e tij përpara zgjedhjeve sigurisht që do të prishte shumë punë, jo vetëm për sa i përket manovrave operative që kryenin ta individ në rrugët dhe në lagjet e qytetit të Durrësit, por njëkohësisht do t'i jepte një argument shumë të fortë opozitës në para zgjedhjeve të 14 majit, duke sulmuar në mënyrë ballazi dhe haptazi dhe duke i dhënë një argument akoma dhe më të fortë edhe kandidatit të opozitës zotit Iglicara për të sulmuar jo vetëm Dakon, por për sulmuar dhe kandidatën kukull për kryetare bashkie zonjën Sako. Shiko, nga ana tjetër nuk mund të themi se zoti Dako u pre në bes, sepse kishte të paktën një javë që përflitej arrestimi, të gjithë ne e dinim, lajmi ishte i dekonspiruar, kolegët tanë kanë publikuar që dje, sot flisni nish deputet në për televizioni që do arrestohet një ish zyrtar i lartë, pra ishte një gjë që e dinin të gjithë. Ajo, e ishte një gjë që e dinin të gjithë, sepse vetë Dako për para 2 muajsh kishte shkuar në mjetet e prokurorisë PAK dhe ishte marrë në pyetje. Jo vetëm Dako, por të gjithë ta persona që ne kemi raportuar sot, 10 personat ishin marrë në pyetje dhe kjo çështje kishte avancuar. Faktikisht, po ta vesh në baraz 5, çështjen e partë të përgjimeve 339-ës me këtë çështje, janë të dy çështje që dalojnë si nata me ditën, do më thënë është shumë e rënda jo që bënte Dako në 2016 në 2017 dhe është akoma dhe shumë e letë në raport me akuzën që është vitu tashmë si që është përdorimi detyrës. Pa dyshim që edhe me drejtës të ajo që thoni juve që ka pasur një dekonspirim, po gjithmonë ky dekonspirim ka ardhur në formën e thashethene, ndërkohë që vetë SPAK-u, vetë gjykata, e për ka përgjinjështrua në mënyrë këmgullës e këtë lajmë, duke thënë që nuk është e vërtet, nuk është e vërtet, por që në fakt aty ka pasur një kërkes për caktimin e masave, dhe kjo kërkes, pak në informacione që unë kam, fillimisht është refuzuar nga gjykata për ta ezauruar dhe për ta pranuar kërkesën e prokurorit Sotiri Flapi me qëllim arrestimin e këti individi. Sigurisht që nuk kemi të bëjmë me një individ dosidov, kemi të bëjmë me një individ që ndronë në stresat e larta të politikës shqiptare, që ndronë në stresat e larta të krimit organizuar në qarkun e Durrësit por dhe në të Tiranës, dhe që pa dyshim që ndronë dhe në stresat e larta të nivelit oligarkik të që monitorojnë jetën ekonomike të vendit. Sigurisht që lajmi rodhi, rodhi për rodhi në formën e thashethemit, dhe që shpesherë këtë thashethem ka sjellat fjalën e urtë që unë mbarë të mali dhe poli një mi, por që në këtë rast situata erdhi e tillë që pikërisht ky thashethem rezultoi i vërtet dhe që në fakt pasdite e sotme Vangjush Dako por dhe 9 ish vartësit e tij janë arrestuar. Ku ndodhet aktualisht Vangjush Dako? Aktualisht Vangjush Dako ai nuk ka pasur një arrestim siç raportohet apo siç është një arrestim i mirëfillt që ndërhyn policia në moment e blitje apo të ndalon rruga apo në kushte shtëpia apo në kushte biznesi. Ai ka marrë DNI nga media, padyshim që ka hyrë në kontakt me policinë. Policia e ka vënë DNI të prezencës në një vendim gjykatë të caktonte mas në arrest në burg dhe
ka kërkuar që i ka shprehur dëshirën që do vinte vetë në ambientin e policisë dhe të vetë dorëzohej. Edhe faktikisht pas ditën e sotme ai është vetë dorëzuar dhe ku është njohur edhe me masën e sigurisë arrest në Burg. Në këto momente, paktën përpara 10 apo 15 minutës ka shkuar i pari person që e ka vizituar ka qenë bashortja e tij dhe ka shkuar, ka çuar tesha, disa ushqime, por edhe disa medikamente mjekësore të cilat ai i ka të rekomanduara nga mjekët për skake edhe të probleme që ka pasur me shëndetin, që mos na vi çudi nëse pas nesër që edhe Vangjush Dakon në seanca gjyqësore pas një muaj apo pas 20 ditës të dali i sëmurë dhe të kërkoj një ndryshim masë sigurimi nga arrest në Burg në arrest shtëpia. Po, që në the pak më parë që akuzohet për një palat dhe ishin banorët e palatit të dëmtuar nga tërmeti, ata që ngritën padin dhe që vunë në lëvizje mekanizmat e spakut, por të mos harrojmë që prej shumë vitesh tani më në dyert e spakut, në ato sirtaret e spakut, ndodhet edhe një tjetër dosje për abuzim, jo aq sa një pallat, por me miliona euro dhe bëhet fjalë për dosjen e Velierës. Ndoshta spaku mund të lëvizte duart në këtë rast, të përfitonte nga rasti për të shtuar çështjet që do të hetonte, sepse bëhet fjalë për të njëjtët njerëz, për të njëjtën bashki. Shumë drejt, faktikisht kallëzimi është bërë nga 15 banorë të pallatit. Pallati ka pasur një shembje shumë të madhe pas tërmetit të 26 nëntorit 2019. Ata janë drejtuar fillimisht bashkisë së qytetit për të marrë rimbursimin ekonomik që jepte bashkia, por dhe qeveria në të periudhë për banesat e prishura, për shkak të mos pasjes së dokumentave të plota, apo e dokumentave originale, kanë lindur dhe problemet për marrjen e dëmit ekonomik. Faktikisht akuza për cilën e kanë akuzuar banorët, po ta shikosh kallëzimin, nuk është përdorim detyre, por është korrupsion dhe vrasje në rrethana cilësuese, është akuzë shumë e rëndë. Dhe mes personave të akuzuar, në atë kallëzim është edhe vetë kryetaria aktuale e bashkisë të Durrësit, zonja Sako. Ndërkohë që SPAK ka vepruar deri në to momente vetëm për drejtorin urbanistik, vetëm për juristën urbanistike, vetëm për Vangjush Dakon, edhe vetëm për disa persona të tjerë aty brenda që përbëjnë atë hallkat njëra pas tjetrën që kanë përpiluar dokumentat. E kuptoj. Pallati fillimisht është bërë pa lej, prandaj është arrestuar edhe vetë administratori i pallatit, Faruku. Më pas kanë lindur problemet dhe janë bërë letrat. Këto letra janë bërë gjitha falso, prandaj është edhe akuza falsifikim dokumentash. Dhe kjo gjë është vërtetuar që e mbërë falso, jo vetëm nga mos korakordimi i datave, por edhe për shkak edhe të lëshimit të firmave në mënyrë abuzive, pasi edhe ekspertiza grafike i kanë zirë këto firmat të falsifikuara. Por nga ana tjetër, Dakoj i ka dhënë të gjithë, si thuash, ligjërimin e gjithë saj maskarade që është bërë në përmjet firmës përfundimtare që e ka dhe. Mirë, të falenderoj shumë, Elton Qyno, për detajet që sot dhe për arestimin e ish kryetarit të bashkisë të Durrësit, Vangjush Dako, naturisht që në orë dhe në ditët në vazhdim do të dalin detajet të tjera lidhur me këtë aferë. Falenderoj që ishe në lidhje të drejt për drejt me ne.